Në tingujt e këti kompozimi kaq të bukur, juftoj të ndiqni disa nga krijimet e mia që sapo i bëra. Krimi i parë e titullova Oh ti shekull. Oh ti shekull i vetmisë së madhe, i jetjes për pazare, i zhurmës dhe rëmujës, i intrigës dhe sëmundjes. Ti shekull pa arsye, pa ndjenja, pa harmoni. Ti shekull i sëmur, i zhytur në sklavëri. Oh, ti shekull qef mbetur, që shumë po e çment njerin. Ndryshoje ritmin, ndryshoje njerëzit, ndreqje botën, që po shkon çdo ditë sigurt në gremin. Të lutem, bëje tani. Krimi tjetër e titullova Dikur. Fajsoja dikur Kim Jong-un për bëmat e ti, për diktaturën, vuajtjet e popullit të ti që e mban të ndryllur për dit, ja heq lirit. Jo se sot se fajsoj, por sot shumë Kim Jong-un ekzistojnë. Këtë fajsoj më parë, kur ata janë arrestuar, oh, sa shumë, rall. Sa shtohen diktatorët e kohëve moderne. Hej, mos bëj si bëj unë, por bëj si them unë. Unë jam këtu lartë, mos haroni se po ju vëzhgoj. Ulni kokat dhe nuk dua asnjë shamat. Diktatorët e kohëve moderne. Kujdes, kimi po ju vëzhgon? Dhe tani, i erdhi ralla të recitoj një krim që sapo e bëra, e titullova Rezaton shpirti. Shpirti i mirë rezaton diell dhe paqe. Sepse ai atë merr dhe atë jep. Se mban për vete. Aty pikërisht, aty në atë moment kur e lëshon atë lloj rezatimi të mirë, ai ndjet i lumtur, i paqt. Bëhet si diell. Merë djel, i ep djel, mbetesh gjithë një pranverë. Një ndjesi tjetër që e kryova në një moment. Ndjesi e qastit tim, majmunët e zemëruar. Për një banane u zonë dy majmun, me grushte dhe shqelma sa zhurm, oh sa zhurm. U qorën, u gricën, u faqe dhe gush, gjithë ditën e ditës, ja, tek ajo fush. Vetëm, kura mbrëmja, aty e kuptuan, në ata gjithë ambientin se që kishë mbuluar, veçë për një moment grushtin e ndaluan, hodhën sytë bananën për të kërkuar, nuk e gjithë ndodhë, bananëja ku se di ku kishë fluturuar, e majmunët undan, ikën të zemëruar. Dhe tani dëshiroj të sill jo një krijim, por meqense e krijova tani në moment, refleksion, meditim, refleksion, mund t'aj quajmë si të duam. Më ndiqni. Viti 2022, po pa tjetër që 2022-shi, po ikën, normalisht do iki, por mund t'a quaj vit të mbrapsht. Më lejoni që t'a quaj vit të mbrapsht, si thoni ju. Po unë kam dëshirë t'a quaj vit të mbrapsht. Po e theme plot gojën dhe zbëjmë pishman fare. Je i mbrapsht, sepse brenda teje ka sëmundje.
ka virus, ka luftë, ka etje për para, për pushtet, pa çka se gjërat aty individuale dikujt jetësin mirë, me përpjekjet e tyre, me punërat e tyre, po në përgjithsi e vërteta është kjo që mbartë shumë dhimbje, more vit. Po, për ty e kam lafin, për ty, nuk e luan topi, 2022-shi. Po, jo vetëm ti, jo, si e fajtor vetëm ti, mund të bëj fajtor dhe vitet e tjera. Po me këta nisim, si thua ti, me këta nisim. Ushqimet e prapësive të mëdha janë përgatitur shumë kohë më parë, por tani janë bërë më të dukshme, ja kështu more vit 2022. Ndihesh mirë sikur të bëje me faj 2005-ën. Sikur unë tani të bëj me faj vitin 2005, si do ndihesh ti? Po sikur të bëj me faj vitin 2012, si do ndihesh? Si thua ti? Po ti gjithsesi mba peshën tënde të prapësive dhe lufto që këto prapësi të shndrohen me mbarësi, me mirësi, për gjithë njerëzimin, boll më me luftra të krijuara nga diktatorët e vërtet për të shtuar interesat dhe gllabruar sa më shumë pasurira. Etja e tyre nuk paroka asnjëherë. Ata duan të pushtojnë dete, oqeane, hapësira, planete. Oh, sa të pangopur. Dëgjova së fundmi, more vit 2022, se tre diktatorë kokë më dhejnë kërkoj dhe pozien si qënd për pushtuar planetin Shimaka. E more vesh, Shimaka. Do thuash ti, kush është ky planet që ne se kemi dëgjuar për parë? Po, normal se ke dëgjuar. Të duket emri pa dëgjuar. Po jo, mësoj një herë mirë, Shimaka është planeti i mirësisë. E mësove, e dëgjove, aty banon njeriu i bardh, aty ekzistojnë ndërtesat e kristalta dhe mendimet janë qelibar i rrallë. Mos më pyet pastaj për ushqimet që han, je kurioz të shkosh? Je, prit një herë, duron ndoshta edhe shkojmë si dihet, vetëm kujdes, bëj diçka për para se të ndërosh të shkosh tek Shimaka. Zhduku nga supet e tua, zhduki. Hiqi, largoj të gjitha veset e këqija që i rëndojnë shpirtin e njeriut, mos t'i numëroj se vonohemi, besoj se e di vetë, por dy gjëra, po t'i them, me sinqeritet, më dëgjon. Shuaj luftrat, shto dashurin, gëzo pleqërin dhe fëmin, mos e dëmto natyrën, e çto të them më se jam lodhur. Janë shumë, po vendose pak turi në punë dhe vepro, nëse i bën, do shta një dit takohemi te Shimaka, si thua ti. Viti 2022, një qershori nxehtë, një etje për pushtet, kudo gjithandej një lloj, njëti korrupsion, e njëjta ngërdhëshje, të njëjtët të pangopur, por ka edhe mirësi aty këtu. Po. Nuk e mohoj, ka dhe ekziston. Ajo dallohet mjaft, po të shikosh pak gjatë dhe mirë. Mirësia nuk i azgjison kafshët, nuk i djeg pyet, e do pleqërinë dhe fëmijët, ushqen veç dashuri pafund dhe slodhet kur. Dhe nuk i bën keq asnjë milingone. Mirësia, ajo ka për të ndrequr këtë botë diktatoriale të mbrapsht, e cila po lufton, po lëngon në thonjt e djallit Langaraq, e meriton djallë të quaj Langaraq. Po, ditë të mira do të vinë. Dhe unë kam shumë besim. Ndjesi të çastit tim, 20 qershor, 2022, Valentina Kuçov.